Zonja Ministrë e Mbrojtjes e Republikës Shqipërisë, truproja e nderit, për nesh të ardhjes tuaj, lodhet e reshtuar. I cili kryen misione e kushtet vështira terreni dhe moti. Stacionin në Afganistan dhe një planizim ku dhe... Këta shohë, këtu kemi automat. Në 81, shohë këtu, Amerikan. Ka bërë të ojnë të jetë mbrapa. E di që e keni shumë të mirë, po të regoni pak si ju duket, që nevoja shkeni? Dhe tre pranuam, se pjesët jetë në... Kemi një lajmë të rëndësishëm për t'ju dhe nësot. Shqipëria i është përgjigjur shumë pozitivisht strategjisë së tretë presidentit Trump për Afganistanin. Dhe Shqipëria përgjigjet me një numër të shtuar të efektiv vetë-vetë të forcave speciale në mision në Afganistan. Jemi ende duke diskutuar në alatët tanë detajet e përfshirjes të forcave tonë, por ky lajm realisht, personalisht mua më bën shumë entuziaste, për vetë se mendoj që ju jeni shumë të përgatitur për të bërë më të mirën tuaj atje, po mendoj që ky kontribut i shtuar i jonë dhe kjo prani e shtuar i jonë do t'jenë një kontribut jashtëzakonisht i rëndësishëm vendosjen e sigurisë atje. Prandaj, mesazhi që unë kam për ju sot është që të përgatiteni fort, të stërviteni fort, edhe të na përfaqësoni denjësisht, sigurisht për familjet, për flamurin, për atdheun.